çfarë roli ka Alia Ahmeti për Ballkanin e Hapur? Alia Ahmeti është servuar realisht, si çdo herë që i servohen gjërat, nuk mendoj që ai ka një mendim të tij në lidhje me këto procese. Apo? Dhe është thjesht aty dhe nuk e dim pse është. Realisht nuk e dim pse është. Fatkeqësisht, e them me keqardhi. Por që ose do e dinte. Votuesi shqiptar në Maqedoninë e Veriut pse është aty? Sepse ka fituar 17 palë zgjedhje rresht. Pakën këtë gjë ka konfirmuar. Dgjoj. Zgjedhjet për t'i fituar, unë e fola pak më herët. Se çfarë lloj demokracisht kemi ne dhe çfarë lloj zgjedhjesh kemi ne. Apo jo. Por realisht, nuk mendoj që... Pastaj, në qovë se do t'a dinit se si është situata në Maqedoninë e Veriut, do t'a kuptoni dhe esencën. 20 vite pushtet është kapi çdo segment të institucioneve të pushtetit. Unë kam dalë me një presë konferencë me emër dhe mbi emër të gjithë gjykatësit dhe përkurorit, të cilët dikur kanë qenë ministra e zëvendës ministra, sot janë në kuadrë të sistemi gjyqësor në Maqedoninë e Veriut. Këtu në Maqedoni, këtu në Shqipëri, paktën u bë një proces i vettingut. Dhe natyrisht, unë nuk them që është ashtu siç duhet gjithçka, por disa gjykatës të korruptuar janë larguar nga sistemi, akoma po largohen. Fatkeqësia më e madhe do të ishte nëse ato zëvendësohen përsëri me njerëz partijak, sepse rendi ligjor është një element i bazë për të pasur një demokraci liberale të vërtetë, apo jo. Sepse linë logjika kur do të mbroj popullin nga këto demokratët që marrin vot nëse nuk ke rend ligjor që të mbroj këtë popull. Dhe prandaj them që aty është i kapur sistemi. Është i kapur, ku diun, 20 vite pushtet, është goxha pushtet për të bërë për vete edhe policinë që e kanë në shërbim në zgjedhje e gjithçka. 20 vite pushtet, BDI-ja është një vetëm subjekt politik që brenda radhëve të saj nuk ka asnjë funksionar partijak që ka shërbyer qoftë një ditë. Është përgjigjur përpara gjyqit dhe të jetë një ditë në paraburgim dhe jo në burgim. Apo. Dhe në qoftë se nga ana tjetër popullin që pretendon që i përfaqëson është 20 vite dhe burgjet e Maqedonisë që kemi shumicë shqiptare. Apo jo. Janë me 10 procese të montuara politike e gjithçka. Fjalë tjera, unë e vërejta edhe në debatin që patët me Zotin Alia Ahmeti, bët një pyetje interesante. I thatë, pse je i pëlqyeri i subjekteve politike? Në fakt, pyetja ime tani është Maqedonës. Në vazhdim të kësaj, jeni gjakosur në parlamentin Maqedonës nga mbështetës të Gruevskit. E me gjitha të pas kësaj, Zaev, qeverinë e bori me Alia Ahmetin. Pyetja ime është për ju, pse ju jeni i papëlqyer nga partitë Maqedonës? Unë nuk e di, duhet përgjigjen ato, por ndoshta sepse në programin ton politik ne i kemi barazin të paraparë si platformë dhe si ide. Ne nuk pranojmë kompromise në emër të asaj që premtojmë për para qytetarëve. Sepse i përmëndat që kujtun fitohen ciklet zgjedhore në bas të disa premtimeve, unë fitore dhe të quaja për vete në qofë se minumron cilet janë arritjet që i ke bërë. Bazuar të ato prantime të cilë... Ka bërë disa arritje. Po nuk e ka bërë. Sepse e kemi bërë ne. Është ajo periudh që e përmend zoti Peka. Më thënë, a i ka qenë në qeveri nga 2002-shi dhe deri në 2018-ën kërë sëllë ligjë për gjuhën. Ka sërë një ligjë në vitin 2008, që ishte gjysmak. Në 2017-ën kur po bënim negociatat për qeverinë, unë e kam rrëzuar përsëri një ligj gjysmak dhe kam shfrytzuar të drejtën që ta jep kushtetuta. Përsëri kishin tendencat në 2017-ën që të ndahet e folura veç dhe e shkruara veç. Apo, në ndërkohë që kushtetuta gjithandej e përmend gjuhën që e flasin mbi 20% e popullatës që është ofenduese për mendimin tim dhe shkrimin e saj. E kam kthyer dhe kam sjell një propozim ligj të re. Lind pyetja logjike, pse nuk e sollën deri atëherë? Apo, me fjalë të tjera, ndoshta pikërisht dhe unë kam paralajmëruar edhe atëherë, duke qenë në qeveri, kam bërë presion, kjo ka qenë pjesë e marrëveshjes me zotin Zaev dhe i kam thënë, nëse brenda 100 ditëve nuk sillet ligji për gjuhën, ne e lëshojmë qeverinë.